Në provimet e maturës shtetërore do të jenë rreth 28.000 maturantë, të cilët do të marrin pjesë në këto testime. Kemi organizuar 144 shkolla për provimet e maturës shtetërore, do të jenë më shumë se 2900 punonjës të sistemit tonë arsimor, mësues, administrator provimesh, staf të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit dhe strukturave dhe institucioneve të varësisë, të cilët do të jenë pjesë e strukturave të monitorimit, por edhe të administrimit të gjithë të provimeve të maturës shtetërore. Kemi një rregullor të maturës shtetërore, të cilën duhet ta zbatojmë të tërë nga qeliza më e vogël, që është struktura e shkollës, po edhe në nivel strukture bashkie, qarku dhe në nivel kombëtar. Dhe sigurisht që shpresoj që të mos kemi asnjë parregullsi në raport me procesin, por nuk do të ketë asnjë tolerancë edhe për ato raste të cilat mund të evidentohen që shkelin rregullore, ashtu sikurse edhe në vitet e shkuara është bërë. Do të jemi jo vetëm shumë kujdesshëm, por mbi gjitha edhe shumë strikt, sepse në këtë rast ajo çfarë ne na duhet më shumë është që nxënësit të jenë komfort për këtë proces të provimeve.